Gjonat Islami, kryetari i komunës Kaçanikut. Edhe du me i bot dis Fatos Kryziut. Fatos Kryziut është aktor i cili i lan flokt me shampon të pijave. Fatos, pytja parë është pak e vështirë, po e ditë që ti mundësh mja dalë. Sa shkronja i ka alfabeti gjuhës Shqipe? Arti, i dyat, alfabeti i 46 shkronja. Po supozojmë që e dite pytjën e parë, shkëm e pytjën e dytë, Fatos Kryziu. Cila është bashtingloria e dytë e alfabetit gjuhës Shqipe? Dërsa, sa i përket bashtingloreve të alfabetit gjuhës Shqipe, nësa kom dy një une, dhe më thonë, janë është e dyta CEA. Me informacion të ame, me konga për. Po, supozojmë që e këtë dëdoni përgjigjet sakt. Pytja e tretë është, nëse prekim notën C, B, edhe A, çfarë akordi është ti si muzikant? Ndërsa sa i përket këti akordit idiotes që e ke lypti C, B, A, fillimisht kësë është akord. Janë tre notat shpifura që të kanë dalë bitë trunit tënë. Edhe që C, B, A, i del një akordi bresht. Në kujdes me akordet. Pytja 4 të Fatos Kryziu është Alena Kthen. Alo, Alena Kthen. Në kjo si pytja është shumë interesante. Unë kisha Alon. Asë një se ka ditë, garantoj me jetë. Po supozojmë që ke Lon. Edhe pytja e 5 Fatos është kush është Salqia? Ndërsa prap, se këm një skejt me ndërsa të interpret. Salqia, të ke bo kush është Salqia? Salqia është mami, i cila më ka ratis një jetë, edhe cilë në dusha. Është mami, ardi, ardi. Nadë në majrë, usës.